Mirëmbrëma po ndiqni një special report, unë jam Jeta Kasemi. Hakerat në Instat futen në replik me njëri tjetrin lidhur me të dhëna sensitive të grumbulluara nga Censi 2023. Terroristët kibernetik thonë se kanë disa terabajt nga të dhënat e regjistrimit të njerëzve dhe të pronave, por Instat reagoi sërish duke garantuar se ato nuk ishin prekur dhe nuk ishin qenë objekt i sulmit kibernetik. Instat ka vendosur të shtyjë publikimin e statistikave zyrtare deri në një njoftim të dytë pas sulmit kibernetik ndaj sistemeve të këtij institucioni. Sipas Instat, sulmi kibernetik përgjegjësinë të cilit e ka marrë grupi hakerave Homeland Justice ka synuar të dëmtojë të dhënat e Instat dhe ka bërë që shërbimi internetit të faqes zyrtare dhe emailet të jenë ndërprerë. Për grupi hakerave Homeland Justice, në një reagim të bërë ditën e premte në kanalin e tyre në Telegram, pretendon se ka arritur të marrë mbi 100 terabajt të dhëna nga Instat, duke përfshirë edhe të dhënat e fundit të mbledhura nga Censi. Megjithatë, ndryshe nga se pretendon grupi i hakerave, Instat komgul dhe siguron se të dhënat e Censit 2023 nuk janë objekti këtij sulmi. Prej të entes, ekipi teknik i Instat ka aktivizuar protokollet e emergjencës për të mbrojtur të dhënat dhe parandaluar dëmtime të mëtejshme. Ndërkohë publikimet dhe komunikimet e Institutit të Statistikave do të bëhen në kanalet zyrtare alternativ në rrjetet sociale, Instagram dhe Facebook. Kjo është disa ta herë që Homeland Justice, pas të cilve dyshohet se fshihen hakerat iranian, sulmojnë faqet online të institucioneve shqiptare. Rasti më i fundit ishte me 25 dhjetor të vitit që lan pas, ku sulmua faqe online e Kuvendit. Një pike e këmbimit valutor është grabitur këtë të premte në zonën e institutit në Tiranë. Dyshohet se grabicit kanë arritur të marrin rreth 1 milion lekë të reja pasi thyen murin e kasafortës së parave. Tre autorët kanë qenë të maskuar dhe u larguan nga vendngjarja me një automjet tip BMW. Një pike këmbimeve valutore rapre e grabitjes orët të para të mëngjesit të së entës. Tre autor të maskuar thyen muret e brëndshme dhe arritën të marrin rreth 1 milion lekë. Ngjarja u shënua pranurës së Institutit Bujqësor në rrugën Kastriotët. Rreth orës 3 të mëngjesit, tre persona të maskuar kanë mundur të hynë brenda pikës valutore, ndërsa me sende të forta që i kishin me vete kanë thyer murin e këtij biznesi dhe kanë arritur që të hynë te karka ku mbaheshin parat. Mësohet se autorët pasi kanë hyrë në pikën e këmbimit valutor, fillimisht kanë shkëputur dhe marrë pajisjet e regjistrimit të kamerave të sigurisë, ndërsa më pas sipas policisë kanë marrë një shumë prej 300.000 lekësh. Ndërkohë ABC News mëson se pronarët e kësaj pike të këmbimit valutor pretendojnë se brenda biznesit të tyre është marrë një shumë rreth 1 milion lekë. Policia ka hapur disa nga kamerat e sigurisë në zonë, ku në të shfaqen tre autorët, por identifikimi i tyre nuk është bërë i mundur për shkak të maskave që kishin në fytyrë. Tre grabitësit janë larguar me një automjet tip BMW, që policia po verifikon se kujt i përket dhe nëse rezulton të jetë i vjedhur. Një 18 vjeçare nga Lushnja i ka dhënë fund jetës duke pirë fotoksin. E reja u dërgua me urgjencë nga të afërmit në spitalin e qytetit dhe më pas u transportua në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Pavarësisht ndihmës së mjekëve, 18 vjeçaria nuk ka mundur të mbijetojë dhe ka ndëruar jetë pas ditën e së njëjtës. Për ngjarjen e rëndë, policia është duke hetuar bashkëshortin e saj, 24 vjeçarin Entilo Drajçi, nga fshati Qukas. Burimet thanë se çifti i bashkëshortëve, të cilët kishin vetëm një muaj të martuar, konfliktoheshin shpesh kohët e fundit, shkak ishte bërë xhelozia e burrit. Këto mosmarrveshje dyshohet ta kenë çuar 18 vjeçaren drejt aktit ekstrem të vetvrasjes, por nuk përjashtohen as pistat e tjera që janë ende nën hetim.
Gjykata e posaçme i kërkoi prokurorisë plotësimin e hetimeve të dosjes së Vangjush Dakos me akt ekspertimin për shëtitoren, për të cilën SPAK thotë se është 10 fishuar vlera. Ishkëri i bashkisë Durrësit akuzohet për shpërdorim detyre në dy raste. Seanca e radhës u shty në 27 shkurt. Gjykata e posaçme i kërkoi prokurorisë të plotësoj hetimet për dosjen ndaj ish-kryetarit të bashkisë së Durrësit, Vangjush Dako, i arrestuar për shpërdorim detyre. Togat e zeza i dhanë 25 ditë kohë SPAK-ut të plotësoj dosjen në ngarkim të ish-krye bashkiakut, pasi konstatoi se nuk ka një akt ekspertimi për tenderin e zhvillimit të vijës bregdetare, për të cilin ai është marrë i pandehur. Seanca paraprake u shty për më datën 27 shkurt, ku deri më këtë datë duhet të jetë kryer ekspertimi për të përcaktuar vlerën për projektin e vijës bregdetare. SPAK pretendon se Dako në bashkëpunim me zyrtar të tjerë kanë shpërdoruar detyrën, duke përllogaritur gabim fondin limit dhe duke mos e rregulluar këtë gabim, të evidentuar nga një audit i kontrollit të lartë të shtetit. Për gjykatën, hetimi është i paplot, pa përcaktuar gjendjen aktuale të investimit si dhe dëmin në buxhetin e shtetit. Seancën e kaluar Dako kërkoi që projekti të verifikohet në teren. Ndërsa për akuzën tjetër të shpërdorimit të detyrës për lejen e ndërtimit të një pallati në vitin 2011, ish-krye bashkiaku tha se ka qenë një vendim kolegjal dhe jo i vetëm i marrë prej tij. Vangjush Dako mbahet i paraburgosur prej qeshorit të kaluar, ndërsa të gjitha shkallët e gjykimit ka refuzuar kërkesat e tij për lirimin nga qelia. Padromat e IKMT shembën këtë të premte 13 objekte të ndërtuara pa leje në Ksamil. Aksioni nuk hasi në kundërshtinë e qytetarëve dhe do të vijojë edhe përgjatë ditëve të ardhshme. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit nisi të premte një aksion për shembjen e ndërtimeve pa leje në Ksamil. Në fokus e aksionit që u zhvillua në bashkëpunim me Inspektoratin Vendor dhe me mbështetje të policisë Sarand, ishin objektet e ndërtuara në kundërshtim me ligjin para zgjedhjeve të majit të vitit 2023. Punonjësit e IKMT-s nuk hasën në kundërshtim të qytetarëve, ndërsa fadromat rafshuan 13 objekte kryesisht me funksione shërbimi. Puna për shembjen e ndërtimeve pa leje në Ksamil do të vijoj edhe në ditët e ardhshme. Pas një viti me luhatje të forta në 2023, euro vazhdon të humbas vlerë edhe këtë vit në këmbimin me lekun. Moneda europiane mbajti një nivel mesatar prej 104 lekësh gjatë janarit. Krahasuar me një vit më parë, euro ka pasur një dobësim të konsiderueshëm me 12 pikë përballë monedhës kombëtare. Leku shqiptar ka rezultuar më i fortë në fillim të këtij viti. Statistikat e fundit zyrtare të Bankës së Shqipërisë tregojnë si në janar të këtij viti kursi mesatar i këmbimit euro-lek është në nivelin e 104 lekve. Dobësimi i euros është i konsiderueshëm dhe krahasuar me janarin e vitit të kaluar, moneda europiane ka humbur 12 pikë. Në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, moneda europiane këmbehej me 116 lekë, por në të njëjtin nivel moneda europiane ka vjuar edhe përgjatë shkurtit. Muaj me nivelin më të ulët të euros kundrejt monedës kombëtare lekut rezulton se është korriku dhe dhjetori. Moneda europiane është këmbyer me një kurs mesatar prej 103 lekësh përgjatë këtyre 2 muajve. Kjo shpjegohet me faktin se korriku është një nga muajt me numrin më të lartë të turistëve të huaj në vend, ndërsa dhjetori për shkak të ardhjes së emigrantëve për festa, duke shtuar në qarkullim sasinë e euros. Me sa duket, ky do të jetë një standard i ri në kursin e këmbimit lek euro për vitin 2024, pasi edhe në ditët e para të muajit shkurt, euro po këmbet me rreth 104 lek. Gjatë këtij viti, Banka e Shqipërisë ka parashikuar që të tërheq nga tregu rreth 330 milion euro për efekt të rezervës valutore, por edhe për të stabilizuar kursin e këmbimit. Ankandi i parë për tërheqjen e rreth 10 milion eurove parashikohet të realizohet në 16 shkurt. Edhe moneda amerikane ka pësuar një nënçmim të ndjeshëm ndaj lekut shqiptar. Nëse e krahasojmë me të njëjtën periudhë, dollari po këmbehet me rreth 13 pikë më pak. Në janar të vitit të shkuar, një dollar këmbehej me 108 lek, ndërsa aktualisht me 95 lek.
Forcimi i lekut ka efekte pozitive në ekonominë shqiptare, pasi ndikon në mbajtjen stabil të çmimeve të konsumit. Ekonomia e Kosovës po dëmtohet nga konfliktet. Shqetësimi vjen nga Oda Ekonomike Amerikane, e cila thekson se vendit i mungon promovimi dhe përpasoj investimet e huaja. Oda Amerikane bën apel që vendit të heqë dorë nga barriera tregtare dhe të zbatoj marrëveshjet me Serbinë. Vazhdojnë kritikat për vendimin e heqjes së dinarit si një vendim i njëanshëm konfliktual. Jo, stabiliteti dhe konfliktet duhet të marrin fund në Kosovë pasi po ndikojnë në ekonominë e vendit. Shqetësimi ngrihet nga Oda Ekonomike Amerikane në Kosovë, e cila vlerëson përpjekjet për përshpejtimin e rritjes ekonomike, por shton se janë të pamjaftueshme për ta bërë atë të qëndrueshme. Imazhi i Kosovës në arenën ndërkombëtare dhe mungesa e promovimit të saj për thithjen e investitorëve të huaj e bën të pamundur transformimin ekonomik të vendit, thot Oda Amerikane përmes një deklarate. Raporti i fundit i grupit ndërkombëtar të krizave, i cili përmend Kosovën si njërën nga 10 vendet me rrezik për konflikt dhe keprurës ose eskalim gjatë vitit 2024, rëndon më tej perceptimin negativ mbi Kosovën, e që pamundson tërheqjen e investimeve cilësore të huaja. Institucionet e Kosovës duhet të kuptojnë rëndësinë e përmbylljes së marrëveshjes me Serbinë, si thirrje vazhdueshme edhe e partnerëve strategjik ndërkombëtar të Kosovës. Ndër të tjera, Oda Amerikane thotë se vendi duhet të heqë dorë nga barrierat tregtare për t'i dhënë mundësi të qasat në tregje më të mëdha dhe të përfitoj ekonomikisht. Kapërcimi që ka bërë vendi këto viti atribuohet dhe bashkëpunimit me aktorët ndërkombëtar, thotë Oda Amerikane, si Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, duke vënë theksin edhe te situata e fundit e krijuar me vendimin për heqjen e dinarit si mjet pagese. Bashkërendimi i mëtejëm i të gjitha synimeve që kanë për qëllim fuqizimin e subjektivitetit të Kosovës, duhet të vijojë të bëhet në koordinim të ngushtë me partnerët ndërkombëtar. E kjo përfshin edhe zbatimin e rregullores së miratuar së fundmi nga Banka Qendrore e Kosovës, për operacionet me para të gatshme, si dhe kërkesa për shtyrjen e dispozitave të saj të caktuara, me qëllim të lejimit të përgatitjeve të nevojshme për zbatim dhe eliminimit të pasojave të mundshme negative. Dialogu publik-privat në vizon Oda Amerikane është i rëndësishëm për rritjen e besimit dhe vazhdimësinë e reformave ekonomike. Me kthimin e bardhit nga Washingtoni, pritet që demokratët të nisin aksionin për të unifikuar grupet në PD. Sajmir Koreshi thot se përpjekje duhet të fokusohen për bashkim dhe jo parti të re. Në krye të opozitës së bashkuar, Koreshi nuk sheh se Liberation duke u bërë eksponenti i radhës i opozitës që paralajmëron mënjanimin e ish kryeministrit. Deputeti i Partisë Demokratike Sajmir Koreshi tha se nga hëna do të nis puna për unifikim, duke pranuar se Berisha është elementi që i mban endet të ndarë grupin e Bardhit me Foltoren. Sipas Koreshit, PD ka nevojë për një figurë të re. Gazlin Bari kthehet të dielën, kështu që mendoj që nga hëna do të nisë starti përse përket Partisë Demokratike. Deri tani unifikimi përse përket vjes opozitare në parlament ka dhënë, ka se ka qenë shumë pozitiv, gjë që ka bërë të mundur uljen e retorikës toneve nda njëri tjetrit dhe kapërcimin ose kalimin një fazë tjetër atë të bashkimit Partisë Demokratike, pra gjithë deputetve dhe përse përket mënyrës se të bërit partisë dhe organizimin saj. Koreshi nuk përreshton as bashën nëse do tjetë pjesë e bashkimit, por dera për të do tjetë e hapur me një kusht. Në qofë se ai le byrekët pak me një dhe kalon dhe shikon që partia është më rëndësishme se byreku, mendoj që dera është hapur për gjithë këndë, duhet të ketë një bashkim, por dhe të thash, jam pak më të largë ta me ardhën e Zotit, me rikthimin e Zotit, mbasha të vula dhe të byreket, unë mendoj që është pak më e vështirë se që mund të ishte në momentin që ai dha dorëheqjen bashkimi, por gjithsesi të lëm kohës. Koreshi përjashtoi mundësinë që për momentin do të bëhen përpjekje për krijimin e një partie të re nga ky grupim, duke thënë se ka mënyra të tjera për bashkimin e opozitës. Unë mendoj që Partia Demokratike ka nevojë edhe për një njerëz, ta quajmë rëndom, që mbledh kënaqe, edhe jo edhe për ju, patjetër që për gjithë deputetët e saj. Pra, unë mendoj që nëse do të hapet një proces i ri, përvarëse se si do të jetë mënyra e organizimit dhe e gjetjes së gjuhës përbashkës nga ajo që do ndodhi javën tjetër, por mendoj që nga ana tjetër duhet të ketë lënë hapësirë për gjithë kolegët deputet, pavarësisht se si mendojnë për leadershipin.
ndërsa tha se do të vijojnë me kaosin, edhe në gjashtë kurt, kur pritet të mblidhet Komisioni Reformës Zgjedhore për të nisur në faza e pare konsultimeve. Ministri i Brendshëm dhe shefi i policisë rrugore në Tiranë kanë përshkruar në këmbë disa segmente në kryeqytet për të parë trafikun e mjeteve dhe shkeljet e drejtuesve të tyre apo këmbësorve. Shumë shkelje të këmbësorve po zbulohen dhe ndëshkohen me gjoba përmes filmimeve me dron që fluturojnë kryesisht mbi kryqëzime. Policia rrugore prej disa kohësh ka nisur një fushat për të lehtësuar trafikun në Tiranë, ku në disa prej kryqëzimeve kryesore janë vendosur efektiv, ndërsa disa njësi të tjera të policisë rrugore janë vendosur për kundravajtje si përdorimi celularve në rripat e sigurimit, apo te kalimet e shpejtësisë. Ministri i Brendshëm Taulant Balla inspektoi disa akse rrugore e nyje të ndryshme qarkullimi në Tiranë, ku njëo nga afër me disa nga problematikat e trafikut. Balla u shpreh se qëllimi i policisë nuk janë gjobat, por ndërgjegjësimi. Nuk është gjoba qëllimi. Gjoba është një instrument për të tërhequr vëmendjen dhe të papër përdorusin e rrugës të vendishëm për rreziqet që sjellin shkeljet. Nga ana tjetër, në lidhje me problematika që hasen nga mos respektimi rregullave nga këmbësorët, shefi komisariatit të policisë rrugore në Tiranë Besmir Qibini informoi se po përdorën dronët edukues dhe për sensibilizimin e këmbësorëve. Kurse droni edukues e kemi fokusuar kryesisht te këmbësorët të cilët nuk respektojnë vizat e bardhët e mjetet ose motomjetet të cilët nuk respektojnë këmbësorët. Sipas Qibinit, një faktor për aksidentet janë edhe monopatinat elektrike. Janë disa shkelje që na prekin ditë për ditë, kryesisht Tiranë ku ka shumë përdorus rruge. Në përdorus rrugës kemi të bëjmë dhe me këmbësorët, përdorus të bicikletave, përdorus të mjeteve, motomjeteve, si dhe të patinave elektrike. Përhapja e rasteve me frut ka shtuar prindri që të çojnë fëmijët për vaksinim në qendrat shëndetësore. Në Shkodër, mjekët thonë se ndërgjegjësimi është rritur, megjithatë ka ende prindër të cilët e shtyn vaksinën pasi u druen komplikacioneve. Përhapja e fruthit ka frikësuar prindërit të cilët po u drejtohen qendrave shëndetësore për të vaksinuar fëmijët. Edhe në Shkodër ka të vegjël të cilët, edhe pse janë më shumë se një vjeç, nuk kanë marrë injeksionin për shkak të hezitimit të prindërve. Ne po përpiqemi po tjetër që me minimizu edhe më shumë këto rastet. Nuk dona absolutisht më ushtru asnjë lloj presionit karshi prindve, por dona vetëm që të jenë të ndërgjegjshëm që problematikat apo ajo çfarë një farë mënyrë qoftë edhe nga rrjetet sociale fatkeqësisht i është ushqyer në formën e një frike ndaj vaksinave, aktualisht nuk ka asnjë bazë shkencore. Mjeke Donatafa thot se nëse të pavaksinuarit preken nga fruthi, rrezikojnë të përballen me komplikacione të rënda shëndetësore. Ajo që ne dona që ata me kuptuar që risku për komplikacione është shumë më i madh se sa rrisqet, le të thona, hipotetike që qarkullojnë nga teorinë të ndryshme me bazë absolutisht jo mjekësore. Sipas të dhënave, rezulton se 13% e fëmijëve në Shkodër ende nuk e kanë bërë vaksinën kundër fruthit. Shqipëria renditet e para në Europë për fluksin e fluturimeve. Sipas ekspertëve, operimi i shumë linjave ajrore me çmime të favorshme ka ndikuar në shtimin e fluksit të udhëtarve. Nga ana tjetër, interesi të huajve për të vizituar vendin tonë është shtuar ndjeshëm vitet e fundit. Të dhënat tregojnë se turistët janë të shumtë jo vetëm në muajt e verës, por ndryshe nga më parë edhe në janar që konsideroi si muaj i vdekur. Aeroporti ndërkombëtar i Tiranës kryeson aeroportet e Europës për fluksin e pasagjerëve. Sipas të dhënave nga Këshilli Ndërkombëtar i Aeroporteve të Europës, rinasi ka pasur rritje me 117% në vitin 2023, krahasuar me vitin 2019 përpara pandemisë. Sipas operatorëve turistik, për këtë fluks ka ndikuar një sër faktorësh. Ju e mani mend që për të shkuar në Itali, për shkuar nga vetë Evropës, kishte bileta shkojnë 350-400 euro. Futja e linjave aerore low cost ndryshoi situatën,
Pasaj kemi parasysh shqiptarët kanë shumë, domethënë kanë një emigracion goxha të madh, kanë gjithë jerës jashtë shtetit. Dhe me një kosë të tjilë, shkojnë edhe vizitonin familjarët e tyre. Edhe qytetarët e voqë, luan që të vinë Shqipëri për të eksploruar Shqipërinë, si vendi pa vizituar, i pa zbuluar. Shqipëria pësoj një bum të madh turistik gjatë vitit që lan pas, i cilu mbyll me 10 milion turist. Për vitin 2024, tendenca duket se janë pozitive, pasi në janar, mbi 600.000 pasagjerë u regjistruan në Rinas, duke shënuar një rritje me më shumë se 92.000 udhëtarë, krahasuar me janarin e vitit të shkuar. Patjetër, janari është shumë i vdekur dhe kjo është absolutisht një tregus shumë i fortë, që tregon sepse që vazhdon, domethënë do të ketë rritje. Po shikojmë që në janar grupe që vijnë për ture kulturore, kemi edhe lëvizje të qytetarëve tashme europian me kondësi shqiptare, pra me pasaporta tuaja, dhe nuk vijnë vetëm në fakt për të vizituar të afërmit në Shqipëri, por vinë edhe për turizëm, vinë edhe për biznes. Si pas kreut të Unionit Turistik Shqiptar, Raman Kasa, qytetarët europian janë ata që kryesojnë rezervimet për të vizituar Shqiprin, por ka edhe një rritje nga lindja e mesme, për shkak të linjave direkte që kanë nisur të operojnë. Fluturimet e organizuara fillojnë që nga fillimi i majit, pra që janë fluturimet të organizuara në përmet avionëve charter, dhe përmet njerëzit kanë një shumë të knashur, dhe kjo të regon që edhe kjo shikohet edhe nga ato që rikthehen përsëri në Shqipëri, që janë turistë, domethënë që vijnë nga vit në vit. Kemi një numër të konsiderueshëm nga ky lloj turizmi, nga ka lloj turistësh. Aeroporti i Rinas është shporta më e madhe hyrëse në vend. Në vitin 2023 në aeroport u përpunuan 7.26 milion pasagjerë. Objektivi është që ky rekord të thyhet gjatë 2024-s me 8.4 milion. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Ju të përditësojeni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Ky vit shënon 115 vjetorin e shfaqjes së parë teatrale në Vlorë. Në vitin 1909, klubi Laboria vendosi në skenë dramën Vdekja e Piros, vepër e Mihal Germenos. Jani Minga ishte organizator i vënjes në skenë të kësaj vepre. Shfaqja e parë teatrale në Vlorë u realizua në këtë ndërtesë, dikur klubi Laboria, ndërsa sot Muzeu Etnografik i Qytetit. Shkruar nga Mihal Grameno, drama Vdekja e Piros u ngjit në skenë në vitin 1909 dhe u interpretua nga të rinjtë të cilët kishin arsim të lartë. Dhe në këtë ambient është vendosur për herë të parë në janar të 1909-s vepra e Mihal Gramenos, Vdekja e Piros, e cila shkoi në 1906 dhe u vënë në skenë në 1909 me libret Jani Mingës dhe vendosur në skenë nga aktor qytetar të Vlorës. Në këtë 115 vjetor të realizimit të saj, drejtori Muzeut Etnografik tregon se shfaqja, edhe pse më modeste, ka pasur edhe para vitit 1909. Në këto ambiente ku ne jemi të Muzeut Etnografik ose të klubit Laboria, ka qenë një klasë shkolla e vashave e drejtuar nga Marigo Posio, e cila her pas here vinde në skenë vajzat e qytetit, cilat shkolloheshin në këto ambiente, vini shfaqje të letat. Shfaqja e parë, Vdekja e Piros, pasoi edhe të tjera në klubin Laboria deri në ngritjen e teatrit Petro Marko në vitin 1962, aty ku edhe sot ngjiten në skenë shfaqje të ndryshme. Përmbyllim këtu special report, unë ju rikujtoj se mund na gjeni në web faqen tonë abc.news.al, ju ftoj të na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Mos u ndani nga ABC News, pas pak do ndiqni kolegun Ertan Prifti me Sport Center. Bashmirë pafshim.